Një ditë para ndeshjes miqësore me Ukrainën, që do të luhet në Evian të Francës, të dielën në orën 16:00, trajneri i kombëtarës shqiptare Kristian Panucci dhe kapiteni Etrit Berisha, gjatë konferencës për shtyp, kanë premtuar se ndaj Ukrainës do të jetë një ndeshje shumë serioze, larg asaj loje të shëmtuar me Kosovën. Abbiamo parlato, ci siamo confrontati. Naturisht kemi folur, kemi biseduar shumë pas asaj ndeshje të shëmtuar që kemi bërë me Kosovën. Jam i bindur, lojtarët kanë punuar, djemt janë përpjekur dhe kanë gjithë dëshirën e mjaftueshme për të nxjerrë gjithçka kanë dhe për të bërë një paraqitje shumë dinjitoze ditën e nesërme me Ukrainën. Diçka duhet bëjmë, nuk më duhet të përcjell justifikime, edhe pse ritheksoj që kemi mungesa në skuadrën përfaqësuese, po këta janë lojtarët që janë kombëtarë. Jam i bindur që nesër duhet të rikuperojmë edhe imazhin tonë si futbollist dhe si skuadër serioze, natyrisht, dhe këto jam i bindur që do të arrijmë. Portieri dhe kapiteni Etrit Berisha u ka bërë thirrje mëdhorinëve që të përkushtohen maksimalisht, pasi fanella e kombëtarës është e shenjtë. Po normalisht është përgjegjësi si për mua, ndoshta më shumë, por ashtu dhe për gjithë tjerë që vinë në kombëtare. Pasi që kombëtarja për ne është diçka e shenjtë që mundohemi që të punojmë dhe ta bëjmë detyrën tonë sa më mirë që është e mundshme. Atëherë ne duhet të fokusohemi më shumë në ndeshjet e ardhshme. Unë besoj që me Kosovën është bërë ajo që është bërë. Me Ukrainën është ndeshja e fundit miqësore në prag të eliminatorëve të Ligës së Kombeve, ndeshje që do të nisi në muajin shtator.